Me një fond prej 93 milion lekësh të reja, Bashkia Bulqiz ka nisur punimet për sistemin asfaltimin e rrugës ure Serbinit-Shtushaj. Në nisjen e punimeve për këtë investim, ishte pranishëm edhe kryetari i Bashkisë Bulqiz Lefteralla, drejtues të njësisë administrative Shupenz dhe banor të zonës. Kjo rrugë prej 5.2 kilometrash i ka munguar prej kohësh kësaj zone. Me sistemin asfaltimin e kësaj rruge, u lehtësohet lëvizja drejt njësisë administrative Shupenz dhe drejt Bashkisë Bulqiz, banorve të fshatrave Blac, Gjuras dhe Mazhic, si dhe fshatra që i prek direkt ndërtimin kësaj rruge. Sipas projektit, kjo rrugë do të ketë standardet e planifikuara në projekt dhe do të ketë një afat përfundimi për 120 ditësh nga nisja e punimeve. Për të inspektuar fillimin e punimeve, siç e përmendëm edhe më sipër, ishte edhe kryetari i Bashkisë Lefteralla, i cili bëri edhe një prezantim të rëndësisë së kësaj rruge. Sot kam jam shumë i kënaqur dhe shumë i lumtur që të ju njoftoj zyrtarisht fillimin e punimeve në rrugën e shumë kërkuar, ure Serbinit Shtushaj. Puna flet vet, nuk llafet e shumta janë fukarallik, po me krah leta kompania që ka marrë përsipër ndërtoi rrugën, kështu që një verë mbar për gjithë, edhe suksese gjithë keni. Kjo është një investim i Bashkisë Bulqiz, 93 milion lek me gjithë të rëshë. Një rrugë prej që ka 5.2 km dhe ku do të ndërtohet sipas projektit të hartuar për këtë qëllim, sipas kushteve teknike të zbatimit. Një rrugë që do të shërbej fshatrave, jo vetëm fshatrave që i prek direkt, si Homezh, Oshatin, Zogje, Shtushaj, po njëkohësisht lehtëson lëvizjen e banorëve për Blacën, afron Gjurasin, afron Mazhicën, pra banorët e kësaj zone do të kenë një lëvizje më të lehtë dhe do të vinë më shpejt në njësinë administrative Shupenz, në bashkinë tonë Bulqiz, por edhe në Peshkopi. Shpresojmë të a bëjmë sa më të lehtë rrugën banorëve, jo vetëm kësaj zone, por gjithë banorëve të Bashkisë Bulqiz. Edhe banorët e kësaj zone shprehin mjaft të kënaqur për ndërtimin e kësaj rruge, duke i klasifikuar atë si një rrugë të domosdoshme, pasi u vjen në ndihmë shumë fshatrave të kësaj zone, të cilat e kanë vuajtur lëvizje në këtë rrugë prej shumë vitesh. Jemi shumë të kënaqur në këtë punë që ka nisë kryetari i Bashkisë Lefteralla, dhe janë shumë të gëzuar mileti që të shkojnë dirisht parën punë të veta, ku duhen me shku dhe ku të lypet në voja. Prandaj, e falenderoj shumë edhe këto tjerë që ndihmojnë këtë punë për të bërë këtë rrugë sa më mirë. General Gjilleshi, që president shteti që 50 vjetë më rrasë, se bojnë këtë rrugë, Lefteralla, si këtë të bashkje, bani, Allah një vëzë zoti, ne dhe kontribuim për tos. Falenderojmë shumë kryetarin bashkisë, se gjithë kush ka ardhë me lafe të bukura, fjalë bëshe, dibra nuk ka nevojë lafe, është shumë e mençme. Po ki ka del një patriot, i neshëm, e ne ka zhjetë një film shumë të fort, i lumët, që e lidhë me një film shumë e modhe. I në u, Zotë ja bëthë allatë munin e haku në gjithë. E realizë një ndër të kësaj zone, e bashkë këtë zonë me Tiranën, falimderoj shumë nga zemra. Unë jam 70 vjetë që 50 vjetë që kemi kërkuar. Nuk e bani asë partia komuniste, nuk e bani asë partia që hyri një në fillim, asë njëna parti, gjithë me rena, në vjenë mirë që u shkurtojnë renat dhe renat i shkurtojnë Lefteralla.